shkruan Bledi Mane. Kur kryeministri bujt në një studio televizive, i pari futet qeni anti-eksploziv, i dyti qeni anti-terror dhe më pas oficerët e gardës kontrollojnë çdo skut për sigurinë e tij. Me qenë të gardës së Republikës futet edhe drejtori i marrëdhënieve me mediat Endri Fuga, i cili kuron dhe kujdeset për daljet publike të Edi Ramës. Por ndoshta Fuga i dallësur nga skandali i darkës së shtrenjtë me mishin e Nusretit në Dubai, duket sikur qëllimisht gremisi edhe vetë Edi Ramën në gropën e sallataneteve të shtrenjta të pushtetarëve. Gjatë gjithë kohës televizive pardje në programin e Eni Vasilit, jo Eni Çobanit, Edi Rama mbante pranë vetes dhe pinte ujë fiji, një nga 10 ujrat mineral më të shtrenjtë në botë, për të ardhur deri në Tiranë. Një shishe ujë fiji bën 16600 kilometra rrugë nga ishujt jugor të Oqeanit Paqësor deri në Ballkan. Ndërkohë sa po përfundova një vëzhgim si përfaqësor në marketet e kryeqytetit dhe gjeta sa kushton ky ujë, 2200 deri 3200 lekë të vjetra për shishe. Shqipëria ka burime të shumta e të pashtershme ujrash të pishëm. Biznesi vendas ka ngritur rreth 36 fabrika uji nga jugu deri në veri. Cilësia dhe çmimet e ujrave tona janë fantastike. A nuk do ishte bukur dhe paqësisht modeste që Edi Rama konsumonte nga ujrat tona, qafshtama, ujbi, lajthiza, tepelena, trebeshina, promovonte biznesin vendas, njëkohësisht harxhonte vetëm 200 lekë për gjysëm litri ujë të ëmbël e të shishëm, made in Albania. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.